e këtu. Ozan të jutëm dele mos shko. Mos ik. Eja këtu. Eja ore këtu. Eja këtu. Të që ka qarë vetulla? Mos u shqetëso për mua. Ti si e? A je lënduar shumë? Jo, jam mirë. Është vetëm një gërvishtje. Kisha shumë frikë. Isha e të meruar se mos të ndodhte diçka. Mbaroj, Tasho. Mbaroj. Jam mirë. Eja ore këtu. Eja këtu mos ik. Eja këtu o bastardi ndyrë. Do të pagua shtrej që unë gatrove me vajzën time. Eja këtu. Ore, Gjengis. Angurit e përsëri në kam, ha? Askush nuk e ka fatin që kam unë. A je mirë? Aslı, bije ime. Shqyqër zotit. Mirje. Të qenë ka vrarë vetulla. Mos e lënduar diku tjetër. Jo, në shpirt. Mos u shqetëso, jam mirë. Si e? Jam mirë, Xhaxha Tarik. Mirë jam. Vetëm se më ikun nga duart ky njeriu. Zotëri oficer. Vrapova pas ti, po nuk mund të ta kap. Ai vrapoi këtej. Bia ime. Hajde zemër, duhet të shkojmë në spital. S'ka asgjë për të shqetësuar, s'është plaga që thill. Një fash mjafton. Zonja e di, policia ka për të folur edhe me ty. A kanë marrë deklaratën Xhengizit? Po, ja morë. Edhe unë u dhash time. Duan dhe mendimin tonë. Në rregull, birë. Do ta mjekosh edhe ti plagën tënde, apo jo? A ka nevojë me patjetër? Është vetëm një gërvishtje. Ozan, të lutem. Shiko, vërtet do të më vi shumë keq. Tregoje edhe plagën tënde, të paktën ti vën fash. A jeni edhe ju i lënduar? Jo, s'është asgjë serioze. Por gjatë korridorit keni edhe një dhomë tjetër pacientësh. Prisni atje, do vi mjeku t'ju kontrolloj. Faleminderit. Miropafshim. Shihemi. Mirë se erdhe, zemër. Mirë se të gjeta unë. Hajde, eja pa këtu. Eja. Hajde ullu të flasim pak.
Shpirt. Razia tha diçka për Jazllën sot. Thot që shtiret si kur është i varfër, për nga ana tjetër shëtit me makina luksoze. Ashtu Qenka. E pasha dhe unë sot. O zot, edhe nga fytyra duke si një engjëll ai, kur nuk do e merrja për gënjeshtar. Edhe unë nuk jam tip që mashtrohem let, por prap se prap më mashtroj nën. Më mashtroj aq bukur sa që i besova, si idiote. O zot, pse do ta fshihte dikush pasurinë e tij? Shpirt, çfarë problemi ka se pyeti përse të gënjeu? Pse ta pyes dikë që si zjehet besë nën? Nuk e pyeta për asgjë. As nuk më intereson gjithsesi. Mjafton të ri larg meje. Është i gjithë faji im, aga. Asgjë nuk do ndodhe po të mos isha sëmurur unë. Të kërkoj shumë falje. Çfarë faje ke ti, vëlla? Aga, nusja të pa ty me makinën. Dhe gjitha kjo ndodhi për shkak sushit mushit. Më mirë të më kishte ngelur në fyt. S'ka rëndësi si e mori vesh. Ajo e kuptoj, ajo është me rëndësi. E Lili nuk do më falë. E humba për gjithmonë. Ke sa kohë që han vetëm buke djathtë që të mos e marrë vesh vajza. Ke mjaft para për të ndërtuar pallat, por jeton në mjerim. Çfarë do bie ka kjo? A i avleti sa do pak? Nuk është problemi ky. E gënjeva e Lylin. Bëra të do që munda të shtirem si i varfër. Jam vërtet një frikacak. Thjesht s'munda t'i tregoja të vërtetën. Tani po vuaj pasojat e saj. Më dhem shumë, vëlla. Por a e din ti çfarë? Nuk më intereson. Po mendoj për e Lylin. E lëndova ja. Kjo është ajo që më dhem më së shumti. Je i dashuruar, aga. I dashuruar. Nëse mendon se dikë e do më shumë se veten, je i dashuruar. Nuk është plagë e thellë, por ka nevojë për vaksinë kundër tetanozit. Prit këto, do të dërgoj dikë. Shërim të shpejtë. Faleminderit. Shpresoj që ata që u a bën këtë fëmijëve tanë të kapen sa më shpejt. Shpresoj që të kapen së shpejti dhe të ndërshkohen. Tarëk, faleminderit. Nuk e di çfarë do të kishim bërë pa ty. S'ka nevojë të më falenderohesh, Hedie. Thjesht e mbajta premtimin tim. Çfarë premtimi? Hedie. Atë ditë në spital ti më the, po ti ndodh ndonjë gjë Aslës do ma lije amanet. Atë ditë i bëra një premtim vetes time. Do të isha aty për Aslën sa herë që do të kishte nevojë për diçka. Edhe do të nxitoja për ta ndihmuar sa herë që do të ishte në telashe, më beso. S'mendoja se do ta merrje kaq seriozisht. E di që nuk isha mirë. Isha vetëm, kisha frikë. Prandaj ta thash atë. Por mund të kujdesem vetëm për vajzën time. Sigurisht pra. Mos më keq kupto, Hedie. Unë si jam duke e bërë këtë për shkak të së kaluarës. Po përpiqem ta mbroj dhe të kujdesem për Aslën, por jo për shkak të asaj që kaluam bashkë. Hedie. Unë e dua Aslën si vajzën time. Për mua Asla nuk është ndryshe. As pak nuk është ndryshe nga Berqini.
prandaj të lutem. Më lejo të paktën ta përkrah. Më lejo të bëj gjithçka që mundem. Ta mbroj dhe të kujdesem për ta. Faleminderit. Çfarë po bën këtu zotëri? Nëse është e nevojshme do të kujdesim vetë për vajzën tonë. Mos u brengosti. Pikrisht këtë po thosha edhe unë. Faleminderit zoti Tarek. Faleminderit që mendoni për ne. Zoti ju bekoft. Te 126 a jepi një dozë kundër tetanosit. Sigurisht, zotri. Me kënaqësi. Kjo do të ta tregoj qefin. Shërim të shpejt. Faleminderit shumë. A mund të dalim tani? Sigurisht mund të dilni, vetëm ndoroje fashën shumë shpesh. Në rregull, faleminderit. Vaksina e tetanozit? A ka rëndësi se në cilin krah është? Çfarë të thënë? S'ka asgjë për të shqetësuar. Po më dha vaksinë kundër tetanozit për çdo rast. Më lehtësove shumë. Shëshqyr Zotit. Qoftë e kaluar. Po edhe ti. A dalim? Hajde. A dha gjak për analiza? Jo, nuk dhash. Në rregull, shko në laboratorin e Katin Përdhes. Merr dokumentat me vete, duhet t'i japësh gjak për analiza. Mos u largo pa e dhënë. Shërim të shpejt. Faleminderit. Ja këtu zemër. Zhulidja na ka ftuar të gjithëve për darkë. Faleminderit, por ne... Zonja Hedie. Zonja Zhulidja dha urdhër. Unë jam vetëm ndërmjetësi. Hajde të shkojmë. Eja, pasi mbaruam këto.
Vetëm pak, eja këtu. Përse më godite? Tani që po përpiqesh të bësh? S'pa përpiqem të bëj asgjë. Deshet të mbrojja. Ike dhe më le në mes të rrugës për të më mbrojtur? Birë, këta tipa janë të fortë. Si janë si ata djemët të cilët zihesh në përlagje. Ishte gjëna, për rinin tënde, nëse do të ndodhte diçka, le të më ndodhte mua. Broçkulla. Unë nuk i ha këtë fore. Atëherë nga e di se ku ishin. Shiko, këto i keme miq të vjetër këta, Zotri Ozan, i njohi mjaft mirë. Pyetëm rrotull dhe gjetëm vajzën time. Një baba duron çdo gjë për fëmijën e tij. Nëse ndonjëherë bëhesh baba, atëherë More nuk të zë bes as edhe një fjalë. Është e qartë se ti po bën djallëzira. çfarë lloj djallëzira është apo jore? Do të largohesh që këtej. Dhe do t'i kërkosh falje Aslës, do t'ja shlyesh të gjitha, dhe pastaj ke për të zhdukur nga jeta e tyre. S'dua që të shoh më pranë Aslës Xhengis. Është e qartë. Mirë. Rregull. Më thuaj Xhaxha Tarik. Jo, vetëm kishim pak nevojë për tualetë. Tani vi me njerë. Të lumt, Tarik, të lumt. Po na i sjell në maj të hundës me ato varfnjaket. Ula dhe duke ullur në të njëjtën tavolin me ato, ah? Nën, Çka ke? ashtu, diçka po më shqetëson mua. Thej se kishe disa plane për ta zhdukur Aslën nga jeta jote? Pastaj pikërisht të nesërmen? Pra, mua dhe Asla na rëmbyen ditën e ndjeshme. Çdo të thuash ti me këtë? Nuk dua të them asgjë. Por pasi ti e the atë më njëherë, ashtu ndodhi diçka. Ai dëgjon veten se ç'po thua ti. Mos fol budallallë që para të tjerëve dhe mos u fut në telashe. Çfarë marrëzi është kjo? Çfarë di unë, ha? Ha? Në rregull, qetësohu. Përderisa unë përpiqesha të përjashtoja Aslën nga shkolla, dikush e rëmbeu atë. Ç'lidhje ka kjo me mua tani? Pastaj isha duke u çmendur nga meraku se mos të kishte ndodhur ndonjë gjë ty. Unë vetëm pyeta sepse më erdhi ndërmend. Në rregull, mos bërtit. Do bërtas. Sepse musos durimi. Shkovish ndonjë gjë tani, ec. Ec. Asla, vajza ime. Unë kam ca punë për të bërë. Vazhdoni ju të shihemi më vonë. Jo, baba, nuk bën ashtu. Hajde të shkojmë bashkë. Një mik më telefonoi, ka punë transporti. Ma pyeti nëse ishe lirë dhe unë i thash që po mundem. Do nisem për rrugë tani. Dhe nuk ndihem shumë rehat këtu. Natyrisht se njerëzit nuk më shohin me sy të mirë. Sidoqoftë. Sidoqoftë. Më falni të gjithë. Baba, mos fol ashtu. Këto përvoje më dha një mësim mua. Por të premtoj, kur të takojmë përsëri do të jem një person krejtësisht tjetër. Do të jem dikush që mund t'i thua është baba patur. Ta premtoj këtë bi. Mos e thuaj këtë. Mos më mërzit. Unë e di. Ti je një njeri shumë i mirë. Të lutem më fal, Hedie. E di se të lëndova shumë, por të premtoj se do të shpaguaj këtë. Në rregull, Xhengis, varet nga ti. Nëse ke nevojë të shkosh, shko.